U bon një lidhje ma gjatë në Prishtinë me orë me apliku në AUK. Hë, doje. Haj, ka e, no, çfarë story. Ama dhe, gjatë gjithë kohës, jetë të folë Sudi Ferizaj është një shtet tjetër. E qeta një lidhje me ardhë në AUK Jo, po, Prishtinë. Ma propozoj dikush. A më tha që më me të një mu pak nëse është nevoja. Po nuk e di pse mu. Po më e di pse mu. Po ti tash ti AUK është një farë institucioni. Nuk mundesh me çu bashkëndushti, me shfrytzu lidhjen tonë, nëse nuk i beson pak çati personi që ki me çu. Se s'mundesh me gjetë një në rrugë ti, me thonë hajde ti provoje. Edhe shkova, unë u testova në AUK. Super. Matematik 19 për 20 të sakta. Në anglisht 18 për 20 të Sa sakta. mil ka i dha? Ja, s'dash, ja, vet hina. Vet e provova. Në test. Isha tu apliku për A u bursën. të që ajo? Nauka? Po. U drillsha. O, çfarë emocione kur ko vi për herë të parë, se ma bënën mua AUK-in, po ku mos me me nu me valo që është a vete shtet tjetër. Ma bënën AUK-in, kur shkojsh aty, kit kam pore, veç anglisht folët, unë pasha zotin, kur kom shku Te ja ditën bën e stiljen të parë. shkua? Kur kom shku ditën e parë, pos trupi mu dridhke. A bëti kështu emocione shumë, se thujsha, unë jam shumë i papa barabart, I'm not worth it Me shkua. për me konë me qëta fëmijën në qëtë fakultet.